Jemi rikthyer pas publicitetit dhe tani do të lidhemi përmjet Skype-it me një këngëtar në fakt që i përkiste grupit Aurora, një grup që prej vitesh na ka shoqëruar me këngët e tyre. Por fatkeqësisht ai para disa ditësh ka kuptuar, ka zbuluar që është prekur me COVID-19. Është Ylli Valla me ne dhe unë jap mirë se ardhin. Ylli, përshëndetje. Përshëndetje edhe juve, faleminderit. Është kënaqësi të kemi në Skype, por do doja të flisnim për diçka tjetër, për karrierën tënde e kështu me radhë, por në fakt pyetja e parë është fillimisht si po ndihesh, sepse para disa ditësh ke zbuluar që je prekur me COVID-19, Ylli. Po ashtu është, fillimisht ju përshëndes dhe faleminderit për ftesën. T'jemi sinqert, ashtu sikurse po thuaj se shumica e njerëzve jo edhe vetëm se jeni ndjeni tani më pandemia COVID vetëm se është përhapur gjithandej. Dhe unë kisha të njëjtat simptoma dhe pas disa ditë u lajmërova në klinikën infektive. Pas testit cilën më bën ata, të nesërën më lajmërua nga Instituti Kombëtar të Shëndetit Publik që kam dalë pozitiv. Kështu që obligova që të vetë izolohem së bashku me familjen time. Po fatmirësisht deri më tani mira më shëndet. Prej sa ditësh je izoluar? Nga dita e martë, e javës kaluar. Fole për simptomat. Po, fole për simptomat, Ylli. Në fakt, më trego pak, i kishe të gjitha? Është e çuditshme sepse kjo po varion, unë nuk kam pasur ethe dhe temperaturë, dhe më thonë kam pasur kollitje, hundë, nga pak djersitje më shumë, dërsa shumë interesant që pjesa e aromës edhe shijes, dhe më thonë, nuk i ndjej fare. Që do thonë se ende nuk, do më thonë, une ushqehem, mirë po nuk kam as shijem, po as aroma. Po shumë e çuditshme kjo pjesë, kështu që po shpresoj që do të më kthehen dhe në famyrë do të ja ndjej aromën gjërës mirë dhe anës tjetër pjesës së shijimit, do më thonë, ngrënjes. Edhe ne e shpresojmë. Ylli, nuk e di, pjesëtarë të tjerë të familjes tënde kanë kryer testin? Jo, sepse për shkak të numrit të madh të infektuara që janë tani në Kosovë, realisht nuk ka dhe shumë mundësi të bërit teste, kështu që ideja është që Instituti Kombëtar të Shëndetit Publik ka sugjeruar që antarët e tjerë të familjes të vetë izolohen, kështu që domethënë nuk është bërë ndonjë test i tillë. Normalisht njëta simptoma i ka pasur edhe bashkëshortja ime, dhe që vazhdon të ketë edhe tani, po shpresojmë që kjo do të jetë kaluese. Ylli, e ke menduar ku mund të ta kesh marr virusin, ku mund të jesh infektuar? Po, të jemi të sinqert, deri pak më herët i kemi ditur se nga kanë ardhur gjurmët, mirë po për shkak që ka filluar zbatimi masave lehtësuese në Kosovë, kështu që ka pasur një hapje, domethënë më gjerë të lëvizjes së njerëzve, pastaj edhe të kafeve, të barëve edhe të vendeve të tjera publike. Kështu që është jashtëzakonisht e vështirë të dihen se nga kanë ardhur gjurmët, domethënë të infeksionit, sepse është e pamundur për shkak që ka një lëvizje shumë të madhe të njerëzve. Edhe normalisht që edhe puna ku jemi, dhe më thonë, është në kontakte drejt për drejt me komunat të ndryshme, me kryetarë, dhe kështu që është një diçka që është e pa mundur të evituar. Për kundër që ne kemi zbatu masa mbrojtëse dhe higjienike, mirë po ka qenë jashtë zakonisht e vështirë që i falë mënyre të përmbahemi. Ylli, ti punon në një institucion në Kosovë, apo jo? Po, në Ministri të Pushtetit Lokal. Aty si është gjëndja, nuk e di, mendon që mund të kesh marrë dhe aty? Po, vendburimi është nga puna, sepse une e përsërita për shkak të kontakteve që kemi edhe me komunat edhe me aktere të ndryshëm. Kështu që po mendojmë që është një nga ato pika që kanë mundur dhe të ndikojnë dhe të afektojnë drejt infekcionit. E kuptova. Që atë konsiderojmë si ndoshta si burim të parë, ndërsa burime të tjera është e kuptueshme që është e përmenda për shkak të lirimit të masave, gati pothuajse për një muaj, ajo ka ndikuar që pastaj lëvizja njerëzve të jetë më e madhe, edhe nëpër supermarkete, edhe nëpër kafe, edhe nëpër vendet e tjera, kështu që edhe këto mund të jetë një nga shkaktarët të tjerë më shumë që
kanë mundur ta sjellin infeksionin. E qartë. Mirë, Ylli, unë do mundojmë minutat e fundit të intervistës son të bëj pyetje për sa i përket muzikës. Nuk e di, e ke lënë fare muzikën, çfarë ndodh me grupin Aurora? Jo, nuk e kemi lënë, ne së bashku me Nazin, do më thonë, jemi grup funksional, normalisht që ka qenë një gjë mirë planifikuar nga ne, do më thonë, nuk kemi dalë në intervista dhe në publik, që do thotë se ne jemi duke bërë gati dhe po shpresojmë që nga viti i ashëm grupi Aurora do tjetë gjë aktiv. Kështu që së bashku me Nazin do t'jemi prezent, do më thonë, për mes video klipeve dhe këngëve të reja. Pra kemi diçka të re së shpejti. Por Por besoj që të ka mërzitur fakti që kur të takojnë njerëzit në rrugë dhe të kujtojnë akoma këngën Lele Kaçurele? Është interesant, do më thonë, kanë kaluar gati 15 vite, keni parasysh nga viti 2005, kur ka qenë Lele Kaçurele atëre kozë hiti madhë, është interesant, ende dhe sot e kësaj dite nuk e harrojnë. Më thonë, gjitha ato grupë moshat e mbajnë mend, është si një lloj i himnit, ta quaj ashtu që ka ngelur ndër gjeneratat. Por është një nga ato këngët tona që kemi bërë me shumë dashuri, dhe normalisht që një farë mënyre edhe jemi munduar ta transmetojmë të publiku me dashuri, dhe është një fakt i mirë që ende do më thonë ka rezultuar të si këngë cila vazhdon të dëgjohet dhe të ketë jehonën e vetë. Pra është gjithmonë një kënaqësi kur e kujtojnë këtë këngë. Megjithatë, nuk e di nëse e ke thënë, por unë jam shumë kurioze të di, grupi ka emrin Aurora, po pse? Po, ideja ka qenë në atë kohë, kur ishim në gjenerata e re, dhe më thonë, ideja ka qenë që të bëjmë diçka të re, dhe kemi qenë një grupi i ri, edhe pastaj ka qenë propozim që të vendoset Aurora, dhe më thonë, mëngjesi hershëm, agimi hershëm. Edhe ne për nga mosh atër ishim shumë të rinj, edhe stili joni muzikës ishte asesoj që kishte kombinime të zhanreve, nga balada në këngët ato ritmike, pastaj R&B, pop, nga pak edhe rock and pop, kështu që gjitha kombinimet e mundshme kemi bërë dhe kështu që ashtu ka mbetur edhe pjesa e emrit të grupit Aurora. Ke nostalgji? Emërtimi ka qenë shumë i lehtë, thuhet Aurora, edhe ashtu ka ngelur Aurora. Ke nostalgji për ato vite, Ylli? Shumë. T'jam i sinqert jo vetëm neve si grup, po të jemi sinqert edhe për muzikën që është bërë, ka qenë muzikë e cila një farforme, këngët nuk kanë qenë të periudës tjilë që kanë jehuar vetëm për një javë ose dy javë, po janë këngët që kanë ngelur ndër vite. Jo vetëm ne si grupë, po edhe gjithë këngëtarët e tjilë, po themi të asaj periudhe që edhe sot vazhdojnë, kanë bërë këngët e tjilë që një farë mënyrë edhe sot po t'i dëgjosh, janë shumë aktuale dhe me shumë knaqësi dhe me ende i dëgjojnë. E vërtet, shumë e vërtet. Ndërkohë, djali dhe vajza, nuk e di çfarë moshe kanë, janë të drejtuar në muzikë? Djali është 4 vjetë, Reisin, ndërsa vajza Darja, tani më vetëm kam mbushur 4 muaj. Është vogël. Shumë e vogël. Mirë po kanë sens të këndimit edhe të veshit, dhe më thonë, e ndjekin atë pjesë. Sa koj kushton familjes të ndë e Ylli? Dhe më thonë, angazhimet, puna, tani, edhe me këtë peripecilet themi shëndetësori që po kalon, sa mundo është i kushtosh shko? Mundo, më gogja shumë, e marë parasysh që pjesën më të madhë ditës, dhe më thonë, e kalon në punë, dhe sa pjesën e pas ditës, mundo me, që thonë, me misha dhe me shfirë të jenë pranë tyre, që një farë myre, ta përmbushja atë pjesën e zbrastires që ndoshta këta ndjenjë që unë nuk jam. Që që edhe pjesën e fundjavës shtunë dhe të djeles dhe më thonë mundohem që ta organizojmë dhe ta bëjmë njërën sa më të mirë të mund shumë. Aha, super. Mirë, Ylli, unë shpresoj që herës tjetër kur të flasim, qoftë në Skype, qoftë edhe këtu në studio, ta bëj ftesën të hapur për një intervist, të jesh shëruar plotësisht nga COVID-19, ki kujdes, dhe shpresoj ta kalosh sa më shpejt. Shumë faleminderit, bashku me Nazin besojmë që herën e radhës do të jemi aty dhe kemi se për çka të flasim dhe çka të tregojmë. Patjetër, me shumë kënaqësi. Ju të falenderoj. Shumë faleminderit. Shëndet dhe mbarësi. Faleminderit, mirupafshim. Mirë, të dashur miq, përfunduam edhe për sot. Ne do takohemi sërish nesër në orën 17:50 në ekranin e Vision Plus. Mirupafshim. Dhe për mos të humbur asnjë emision nga Visioni i pasdites, ju ftoj të regjistroheni në kanalin zyrtar të Vision Plus duke bërë subscribe këtu.